أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. تندروار بليزر edhe motra muslimane, Zoti ju nderoft edhe Zoti ju shpërbleft. E lutem Allahun xhaleshanuhu që të na falë dhe të na mëshiroj. Ai është më i madhi falës. E lutem Allahun xhaleshanuhu që këto minuta që do të qëndrojmë bashkë, na i shkruaj prej veprave të mira, edhe të na bëjnë dobin ditën e gjykimit, ditën që do kemi nevojë për shumë e shumë sevape. Qoftë edhe për më të voglin, njeriu pra do të bëhet pishman thotë sikur thotë ta kisha edhe një më shumë, ajo do të jetë shumë e rëndësishme në ditë. Kur flasim për namazin, pa dyshim që namazi ka peshën e vetë dhe ka vlerën e vetë e ka Allahu Gjeleshanuhu, e si të mos jetë këshu kur është i dyti kusht i islamit edhe shtyllë e islamit mbas direkt, mbas shahadetit, pra mbas besimit. E vlera e namazit, neve në tema tona kemi nisë vargun e ligjeratave për formën e namazit profetit sallallahu alaihi wasallam. Vlera e namazit e gjitha është tek ndroja dhe tek përqendrimi. Sa më shumë i përqendruar ti jesh gjatë namazit, edhe sa më shumë të kesh ndroj edhe për ulje gjatë namazit ndaj Allahu Xheleshanu, aq më shumë grad edhe aq më shumë përfiton nga namazi jot. Aq më i vlefshëm edhe aq më shumë peshë ka namazi jot tek Allahu Xheleshanu. Në Kur'anin famlart Allahu Xheleshanu e hap një sure ku thot qad aflahal mu'minun. Kanë shpëtuar edhe kanë fituar lumturin besimtarët. Kush besimtar? Elledhina hum fi salatihim khashiun. Ata të cilët në namazin e tyre janë të friksuar, pra kanë ndroj dhe Allahu Gjeleshanuhu. Djetarët e tefsirit e shpjegimit Kuranit thonë, kur Allahu Gjeleshanuhu krijoi gjennetet e larta, i tha, i urdhroi Allahu Gjeleshanuhu gjennetin pra dhe tha, fol me lejen time. Fol o xhenet me lejen time. Si dikush që e bën një punë ose e bën një shpikje dhe pastaj e vën edhe ekspozon përpara tjerëve që të shohin pra shpikjen ose arritjen e madhe që ka bë. E Allahu xhaleshanu thot xhenetit fol, flitë diçka me lejen e Allahu xhaleshanu e boni që të flasi. Foli xheneti dhe tha qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashiun. Fjala që tha xheneti Allahut ishte kanë shpëtuar besimtarët të cilët janë të ndrojtur edhe janë të friksuar gjatë namazit të tyre. Nuk mendohet për një person që beson Allahun, që beson ditën e gjykimit, që beson se ka dy përfundime, nuk ka përfundim të tretë, o në xhenet, o në xhehenem, të mos punoj për xhenetin. E lumturia dhe shpëtimi i besimtarit do të jetë pikrisht kur të vej komën në xhenet. Nuk ka lumturi dhe nuk ka shpëtim për një besimtar që nuk do ta vej kohën në xhenet, nuk do futet në xhenet, Zoti na ruaj. Allahu xhaleshanu titullin e shpëtimit dhe titullin e lumturisë e vuri tek namazi nga të gjithë veprat e tjera. Kur tha shpëtuan besimtarët, tha ata të cilët gjatë namazit të tyre janë të ndrojtur, kanë frikë Allahu xhaleshanu. Imagjino çfarë peshe ka ky namaz pra tek Allahu xhaleshanu. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam thoshte: "Wa ju'ilat qurratu 'ayni fi s-salat." Dhe kënaqësia e shpirtit tim më është bërë mua në namaz. Ku e gjen kënaqësinë e shpirtit tim? A e gjen kur del me familjen? Ajo ka kënaqësi. A e gjen kur del me shokët? Ajo ka kënaqësi. A e gjen kur bën diçka tjetër pra prej gjërave që ty të kënaqin ose të argëtojnë? Apo e gjen tek namazi siç e gjen te profeti sallallahu alaihi wasallam. Çdo gjë tjetër mund të targtoj ty dhe mund të të falë kënaqësi dhe shpëtim dhe lumturi. Por se gjëja më e madhe që e kënaqte profetin alaihi salatu wassalam, ajo që i falte bukurinë e shpirtit edhe kënaqësinë e shpirtit, ishte pikrisht namazi. Elladhina hum fi salatihim khashiun. Prandaj thot profeti alaihi salatu wassalam, inna ahabba a'malikum inda rabbikum as-salah. Vepra më e dashur edhe më e pëlqyer prej veprave të juaja tek Allahu xhaleshanu kush është? Është namazi. E nuk mundet që dikush të tregoj
kujdes ndaj avdesit, thot profeti sallallahu alaihi wasallam në vazhdimin e hadithit, vetëm sa i është besimtar, sepse një besimtar tregohet i kujdesshëm ndaj avdesit. Dhe gjëja më e dashur dhe gjëja më e bukur që mund bëjë njeriu për Allahun xheleshanuhu është namazi. Prandaj kur hynte profeti alaihi salatu wasalam namaz, ulte kokën siç tregon hadithi, ulte kokën dhe përqendrimin e shikimit të tij e kishte në momentin, pra e kishte në vendin e sejdës, sepse nuk mund të hyjte dikush që është i madh dhe ta mbash kokën lart edhe ti jesh si kryeneç. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë i ndalonte njerëzit që gjatë namazit të kthejnë kokën majtas ose djathtas. Dhe thoshte që Allahu xhelle xhelaluhu është me robin e tij dhe ka kthy fytyrën nga robi i tij derisa robi nuk e kthen fytyrën prandaj Allahu xheleshanu me një pozicion tjetër majtas ose djathtas. Prandaj qëndro me fytyrën nga Allahu xheleshanu drejt se je duke u fal Allahu subhanahu wa taala që Allahu xheleshanu mos ta kthej fytyrën e tij prej teje, se ati që ja kthen fytyrën Allahu xheleshanu prej tij, pra me të vërtet i ka humbur një mirësi ose një mëshirë e madhe. Thoshte profeti alayhi salatu wassalam, ose do ta ulin thot vështrimin ato njerëz që gjatë namazit shikojnë lart, ose do ta ulin vështrimin e tyre ato njerëz që gjatë namazit shikojnë në qiell pra lart, ose kam frikë se atyre do t'i merret shikimi. Kam frikë se atyre do t'i merret shikimi, pra do t'i hiqet shikimi prej Allahut xheleshanu, sepse në namaz hyet me ndroj, edhe hyet me përqendrim, edhe hyet me përulsi. Qëllimi i namazit tek profeti alayhi salatu wassalam ishte përqendrimi, ishte ndroja, ishte përulja në namaz. Dhe atë neve duhet që të mundohemi pra që ta arrisim gjatë namazit ton, sepse aty është grada e namazit, aty është edhe ushqimi i shpirtit, aty është edhe ushqimi i zemrës që njeriu merr nga namazi. Dhe ky namaz që falet me ndroje dhe falet me përqendrim është ai që kur dalësh për jashtë të bën ty që të reflektor mirë edhe të bën ty që të kesh lidhjen me Allahun xheleshanuhu gjatë gjithë kohës. Dietarët e Islamit thanë: madhrimi i Allahut xheleshanuhu nuk fillon namaz. Madhrimi i Allahut xheleshanuhu fillon jashtë namazit. Ai i cili do me qenë i përqendruar në namaz duhet që të jetë për atyre që e madhrojnë Allahun xheleshanuhu edhe jashtë namazit, sepse përqendrimi për namaz fillon që jashtë namazit. Nuk mundet o vëllezër një njeri që ka mashtru dikë, sapo ka mashtru dikë të hynë namazë dhe tjetë shumë i përqendrum. Nuk mundet një njeri i cili ka bohile dikujt direkt të hynë namazë dhe tjetë shumë i përqendrum. Nuk mundet një njeri i cili ka shkel edhe ka prek nderin e dikujt edhe tjetë shumë i përqendrum namaz të hy direkt edhe të falet edhe të qaj namaz. Nuk mundet një njeri që është sjell keq me prindin edhe ka bo lafe edhe ka bo sherr me prindin, është keq trajtu pra prindi prej tij ai të hyn namaz edhe të kënaqet namazin e tij. Nuk mundet një njeri i cili përgojon edhe i cili shpif edhe i cili bën vepra pra bën mëkate ose vjedh, ose bën tilla gjëra, ty në namaz edhe të gjej knajsin, atë që knajsin që neve thamë që e gjete profeti alayhi salatu wassalam. Ndryshe ai person i cili mundohet që tjetë i rujt, edhe mundohet që të largohet nga harami, edhe gjatë ditës se përkujton Allahun xheleshanu, edhe jeton me Allahun xhelle xhelalu në çdo moment, mundohet që të rrisë pas rregullave që i ka përcaktuar Allahu xheleshanu. Do të shofësh dy vet, të cilët hyjnë në namaz, që të dy janë në të njëjtin saf, që të dy janë me të njëjtin imam, që dy të njëjtën xhami, në të njëjtin namaz, në të njëjtin saf, afër me njëri tjetrin, bëjnë të njëjtat lëvizje, thonë të njëjtat lutje, por se që të dy dalin nga namazi dhe njëri ka marrë gradët e larta këtë Allahu xheleshanu, kurse tjetri ka dal nga namazi mundet edhe bosh, Zoti na ruaj. Si do të vite ty o vllajim që ti t'i bësh gjitha lëvizjet, që ti t'i bësh të gjitha gjërat, pra të gjitha ato që duhet ty me i bë për namazin tat, e kur vje pastaj puna dalësh nga namazi s'ke përfituar si gjë, ndërsa shoku jot që është fal përpara aty afër teje, ngjitur me ty, vllai jot te Allahu xheleshanu i ka gradët më të larta. Pse? Sepse ai ka qenë i përqendrum edhe ka qenë prej atyre të cilët pra prej atyre të cilët dorëzohen tek Allahu xheleshanuhu në namazin e tyre. Njeriu kur është i gjallë ti jeton me të. Bisedon, fol, merr, jep, ndron diçka.
knaqesh, thu sa njeri i mirë që e ka ky. Edhe ke knajsi në basë disa njerën se ti takosh prapë dhe tjetosh me to. Njeriu që t'ka knaq më shumë në momentin që ti e knaq më shumë prej ti dhe do me e taku prapë, e do shumë për irtë Allahu Gjeleshanu. Mere dhe jep, ka trup, ka sy, ka hund, ka vesh, ka gojën që komunikon me ty, ka ndjenjat që a i silet me ty, në momentin që ti ke, në momentin që ti ke në i dhimje, ose ke në i hal, a i munohet bëhet pjesë e halit tatë që të të zjedhi halin ty, në momentin që ti ke një gzim, a i mundohet që ty të të gzoje dhe më tepër e të bëhet pjesë e gzimin tënë. E kjo është deri sa është gjallë. Në momentin që vdes njeriu, a nuk e ke vonëre, është po i njëjti trup, janë po të njëjtat sy, po i njëjta goj, po të njëjtat vesh, por se nuk ka jetë, bo me lëviz, nuk lëviz, nuk fol mos i që folte me ty. Sigur me ta fal, na mere, ta kon fal ma e gjithë ditën, ke shpia nuk e që do, është po a i trup, po nuk ka shpirt, është i vdek. Atëhere vllai im, namazi pa shpirt, namazi pa përqendrim, namazi pa ndrojnë dhe Allahu Gjeleshanu, është si ai njeriu vdek, është diçka që ti e bo mekanike, por se ty nuk të fal knajsin, edhe nuk të fal lumturin, edhe nuk të fal shpëtimin tek Allahu Gjeleshanu. E kupto se çfarë rëndësie ka ky namaz. Ky namaz që e do përgatitjen qysh para se të vish në xhami pra të jetosh me namazin, ky namaz është jeta jote, se ti do jetosh për një moment që do falesh për para Allahu Gjeleshanu. Do hysh në takim të mbreti. Te i njëri me pushtet. Ti mund t'jesh njëri i keq. Ti mund t'jesh njëri që ke bëhë diçka nga gjonat e këqia, qoftë edhe në raport me te. Ti mund t'jesh njëri që e kete pru shumë. Mund t'jesh mëkatar, mund t'jesh zulumqar. Do hysh në takim, je la, je pastru, je parfumos, je kref, je qeth, je bopra me dodorantin më të mirë me shku në takim, edhe mundohesht kesh more dhe ratin në tate dhe t'jesh qetsu që t'jesh sa më i përqendrum kur shkosh në takim. E do shkosh edhe do ish në takim. A i do jetë edhe do silet me ty, ashtu si që shfaqesh ti dhe si që prezentohesh. Sepse a i nuk njefti, nuk i di gjonat e tuja. Qofse i prezentohesh i mirë, do të cilët me mirësi me ty. Do të shofi nga veshja, do të shofi nga bukuria jote, nga përgatitja që ke bën nga pastërtia dhe do të respektojnë sajt, asaj që ti ke përgatit. Kurse çështja me Allahun Xheleshanu ndrysha. Çështja me Allahun Xheleshanu nuk është i soj. Neve dalim për para Allahu Xheleshanu, po është ai Zoti, pra i madh, ai është Zoti i madh që neve na i di gjonat. Neve na e di edhe se çka kemi bërë kur kemi qenë vetëm. Ai di gjonat edhe na i di neve edhe gjonat kur kemi qenë raport me tjerë, që mas edhe tjerët nuk na i kanë kap hilet, po ai Allahu Xheleshanu i di të gjitha. Ai neve na ka pa punët në çdo moment, na ka një gjuhë thënjet në çdo moment, na ka pa mendimet tona dhe na i lexon mendimet në çdo moment, edhe atë që nuk e shfaqim. E çështja kur del para Allahu Xheleshanu nuk është çështja i sës sikur del para një mbreti u rregullove, u parfumose, u zbukurove dhe dole dhe jahudhe, kalove. Kur del para Allahu Xheleshanu ke të bësh me një Zot që ty të njeh shumë mirë, madje të njeh më mirë se sa që gjef ti vetë vetën tate. Ky është Allahu Xheleshanu para cilit neve që ndrojmë 5 herë në ditë. A i përgatit për namazin tatë kur dalësh për para Allahu Xheleshanu për këtë namaz që neve e falim? Apo e ke morë me kolaj? Apo vje për namaz që të morë shushimin e shpirtit? Apo po vje për namaz që me kalu kohën, ajta shtyme dhe jorë se do takojmë tre shokë ke gjamia? Apo për çka kjo ardhë me taku Allahun, kjo ardhë me hyjë mysafir ke shtëpia Allahu Xheleshanu dhe me nejt ashtu siç i ka hije me përfitu nga namazi jot, apo çka kjo ardhë me bo vllai im? Prandaj çan nodh. Nodh nga i herë që falesh afër dikujt. Mund na ketë bo vaki di gjithve Zoti na falte dhe Zoti na mëshiroft. Imam i futet në namaz, edhe ti u futen në namaz. Kjo ardhë duke biseduar me shokët edhe me vëllezërit e tuaj. Urështu në safet u thiri kameti, filloj namazi me ledzu. Imami nuk është se kno shumë bukur, edhe nuk është se pëthot në i diçka që ti e kupton që është shumë e bukur, edhe ty nuk është se të bësh shumë për shtypjo, se nuk është se të tërheq shumë, kurse ti që ditesh se ky shoku jot që ke këtu afër, ky vla jot fillojnë t'i lojtojnë sytë, edhe filloj që t'i qaj zemra, edhe a ima të vetën, pra fillon që të përqendrohet edhe t'i dërzohet Allahut, ti me vetën ta të thu, po qa tha ky imami? Qa është duke bo kjo? Nuk është se është duke bo në i namaz të veçant. Nuk është se ishte namaz i bëj bukur që kam një gjunë jetën time që unë të preke me dhe të qaj. Si ka mundësi që kjo qanë dërsa unë nuk qaj? Atëherë vllai im,
mbas ai vllai jot nuk po qa për momentin, pa i qase namazit ja ka bëj zmetin që më përpara dhe është përgatit për këtë moment. Pa i qase është duke dal para Allahu Xheleshanu dhe e din që po qëndron para të madhit Zot, i cili është duke e shikuar me vëmendje edhe duke e papra me imtësi robin e tij që më e fal edhe më e mëshiru. Allahu Xhella Xhelaluhu thot në një ajet shumë të madh: Ula i kelledhina en'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyeti Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyeti Ibrahima wa mimman hadayna wajtabayna idha tutla alaihim ayatur rahmani kharru sujadan wa bukiya. Thot ata janë që i nderoj Allahu Xheleshanuhu prej profetëve të mëdhej, përmendi profetët e vetë Allahu Xheleshanuhu. Janë prej pasazve të Ademit a.s. si që edhe ti pasarës i Ademit a.s. Janë prej atyre që prej pasazve të atyre që umbartë në varkën e Nuhut a.s. dhe prej pasazve të Ibrahimit a.s. si që mund t'jesh edhe t'jo vlaim. Por se ato janë të tilë që kur ju lexohen atyra jetet e Allahu Xheleshanu, ato bin sejdë edhe qajnë për Allahu Xheleshanu. I prek libri Allahut, i prek fjala e Allahu Xheleshanu. Nërsa ajeti tjetër që vjen mrapa është shumë i frikshëm: Fe khalefe min badihim khalfun e dha'u salate o të be'u shëhëvati fe sofe jel kaun e gajja. E mbas tyre thot erdhën disa trashgjimtar, erdhën disa pasardhës, të cilët e humbën namazin, e humbën namazin, e lanë namazin, e shpërfillën namazin, nuk i kushtun rëndësi namazit, e ato ndoqën epshet e veta, se po të ndjekësh epshin, nuk mund të përqendrohesh edhe nuk mund të i kushtosh rëndësi namazit, e gjërat vinë pra e lanë namazin, pasaj zhytesh në dynja dhe në pasionet dhe në epsh, e të mund shejtani, fesu fejel kaun e gaja, ato takimin do të kenë gjenem, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu. Por se i madhi Zot e la derën hap dhe na tregoj, sa i cili ka mangësi edhe ka probleme, në lidhjen me Allahu Xhelle Xhelaluhu mund të rikuperoj edhe mund të aforcoj prap, illa mentabe, përveç atyre cilët bëjnë tëube, tëube të pastërët sinqert i kthejnë Allahut me pendim, besojnë, bëjnë veprat mira se Allahu Xheleshanu nuk do t'i lejë ato pa fut në xhenet, nuk do t'i lejë ato pa fut në xhenet. Prandaj dikush i erdhi profetit alayhi salatu selam dhe i thotë: i dërguar i Allahut, un thot dua që të më zgjedhësh thot një person që të më shërbejë tek shtëpia. Ishin dy veta, nga këto të dy i dërguam i Allahut, çin do më zgjedhësh? Zgjidh një, po të kërkoj menim. Do i hyte në shtëpi, do i shërbehet në shtëpi, ai që të hyjë në shtëpi duhet të jetë njëri i kullum, duhet të jetë njëri i mirë, duhet të jetë njëri i zgjedh. Atëherë profeti sallallahu alajhi wasallam i thotë: zgjidh këtë o vllajim, thotë. Sepse thotë unë e kam pa që ai është më i përkushtuar ndaj namazit, po e pe njeriu që është i përkushtuar ndaj namazit, po e pe njeriu që ka ndroj gjatë namazit, po e pe njeriu që namazi i tij bën dobi, pra e reflekton gjatë ditës tij. Atëherë përgëzohu se tek ai ka njeri ka hajër. Ndërsa Umer ibn Abdulazizi rahimahullah, Zoti e mëshiroft, Umer ibn Abdulazizi zgjodhi një person të cili do t'i lete një amanet madh, një pozitë shumë të madhe, pos shumë të madh. Dhe kur e zgjodhi ishte vend me përgjësi, pra ishte pozitë me përgjësi, me amanet shumë të madh. I thotë: o vllajim, a e di pse të zgjodha unë ty, pse të ngarkova me këtë përgjësi? I thotë: jo, prisi besimtarve. As nuk e njifte më përpara, dhe as nuk është se kishte një afrimitet shumë të madh, dhe as nuk është se kishte provu shumë më përpara. Por se thotë unë të zgjodha ty o vllajim se kam rastis disa herë rastësisht të kam pa ty që falësh në disa vende që ti mendon se nuk të shef askush përveç Allahu Xheleshanu. Pra ti do me e bo namazin ta të sinqert për Allahun. Munohesh më më qef që mos të të shofin njerëzit në përqendrimin që kendaj namazit ta të mundet qate gjatë namazit. E u mundoh të mos të shifshin njerëzit. E kjo për mu thot është shenja kryesore me të lonun ty një amanet shumë të madhë, pra Umer ibn Abdulazizi. Pra ndaj vllajim, kur të nisesh edhe të shkosh për në xhami, thyje nefsin tatë. Ule shpirtin tatë, zbute zemrën tatë, kur të hysh dije se je duke hyjë tek xhamia Allahu Xheleshanu, dije vetën tatë se je shumë i dobët, dije vetën tatë se je shumë i pafuqishëm, dije dhe njife vetën tatë se pandimën e Allahu Xheleshanu asi jo nuk e ndorë me bo, edhe të ka mundësu Allahu Xheleshanu që dëvish të bësh një vepër kaqë madhe sa që është namazi, pranda jepi hakun, hiqe me ndjemadhësin,
hiqe vetë pëlqimin nga zemra. Sa i cili ka mendje madhësie dhe vetë pëlqim kur hynë këtu, është shumë i vogël për Allahu Xheleshanu. Ka shumë mundësi që Allahu Xheleshanu mos t'ia bëjë rrizk atij ndërrojen edhe për qëndrimin në namaz. E fale namazin. E fale namazin edhe e peqe ke namazi jot nuk ke fitu shumë. Atëherë, a ka mundësi vllajim që ta bësh një lutje dhe një dua? O Zoti im, e fala namazin, po unë nuk përfitova ndrojën edhe për qëndrimin namazin tim. A ka mundësi o Allah të më pranosh këtë namaz? A ka mundësi o Allah që ti të më kthesh mu të përqëndrimi edhe tek shpirti i namazit që unë mos falem mekanikisht, po unë të falem me shpirt edhe me zemër? A ka mundësi o Allah që këtë mirësi unë ta shfrytëzoj maksimalisht edhe unë o Allah të përfitoj prej saj, aj sa duhet që të fitoj gradët e larta ke ty? A ka mundësi o Allah se unë jam i dobët dhe i pafuqishëm pandimën tënde? Mu më ka mundë shejtani, mu më ka mundë e keqja ime, mu më ka mundë vesi im, mu më ka mundë vepra ime e dobët, mu më ka mundë pafuqia ime, mos iniciativa ime. O Allah, unë kam nevojë për nimën tate. A ka mundësi ta bësh o vllajim këtë dua? Që ti të përqendrohesh, pra në qofë se të hikën ky namaz, atëherë të kesh mundësi të rikuperosh sa të mundesh nga ky namaz për të kapësh namazin tjetër që do vi. Se po na ikin namazet, hik njëri edhe hik tjetri edhe hik tjetri edhe hik tjetri edhe neve nuk po fitojmë nga namazi jon, nga kjo dhuratë kaq e madhe që neve Allahu Xheleshanu na ka mundësuar që ta kemi. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam çfarë thonte? Salli salata muwaddi' ka'annaka tarahu fe in kun të la të rahu, fe in në huja rake. Kur ty është namaz, fale namazin, si kur është namaz i lam të mire, si kur është namaz i yti fundit. Imaginat të thotë të dikush fale edhe këtë namaz, se pas taj do vdes, është dvite angel i vdekjes, edhe thotë të ty, fale edhe këtë namaz mas kësaj, direkt ty tjepet leja që të falesht, edhe i namaz dë vetëm, edhe ty do të mori Allahu shpirtin, si do e falqim neve namazin, nuk do pushoshin lotët, nuk do pushote pendimi, nuk do pushote me kërku ndim kja Allahu gjelle gjelalu. A ka mundësi që ta falësh namazin si namazi i fundit? E këtu fitun edhe sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Këtu fitun edhe njerëzit e devotshëm. Këtu fitun edhe dietarët se ishin të tillë sikur ti thoshe që tash i do bëhet kiameti, ato nuk kishin më çamë shtu prej veprave. E jo më te namazi i tyre që ato mundoshin gjithë jetën t'ia veshin në shërbim namazit, e prandaj pa Allahu xhalla xhelalu edhe i nderoi i madhi Zot. Prandaj profeti alaihi salatu wassalam çfarë thoshte? Çdo gjë që e pengon njeriu nga ndroja namaz, duhet që njeriu mos futet namaz me ta. Për shembull, nëse shtrohet buka, shtrohet ushqimi, mos u falni, thot profeti sallallahu alajhi wasallam. Hani buk, pastaj thot falni namazin. Pse? Sepse ti do falësh namazin dhe mendja do të rritë tek ushqimi. Nëse ty të vjen pra që dalësh në tualet, të ndrosh avdesin, atëherë thot profeti sallallahu alaihi wasallam ka pas ndalu njeriu që të falte namaz wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. E ati thot i vite thot me zorë e matë që me dalë në tualet, mos u fal vllajim, mos e ruaj avdesin me zorë. I ke ndro avdes, merr avdes me kujdes pra, edhe hajde vllajim, masi të kesh kry nevojat e tua fizike, hajde falu edhe përqendrohu i 5 minutë ose i 10 minutë për Allahun Xheleshanu. Në të kundërt pastaj nëse mund ta ketë provu dikush për jush, mund të më thotë edhe mua më mirë. Në momentin që ty të bëhet me dalë në tualet, edhe falesh. Ku e ke menin? A e ke kja Allahu apo e ke menin me dalë në tualet me kry nevojat fizike? A e ke menin pse zjati ka shumë imam apo e ke menin që t'iki shpejt tash edhe të kry pra nevojat e mia fizike? Vllai im, ndroja edhe përqendrimi në namaz është shumë i rëndësishëm. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, çfarë thotë? Thotë: "Mami nimri im muslimin." Thotë: "Nuk ka një person, thotë, besimtar, të cilit, thotë, i vjen koha e namazit që ka farz, jo të sunetet, e farzët po themi neve." E thotë ai, thotë, i jep hakun avdesit me përkushtimin më të madh. I jep hakun, thotë, ndrojes me përkushtimin më të madh. Ai, thotë, i jep hakun rukuve dhe sejdëve të namazit të tij. Thotë atëherë, thotë, këti personi, thot, ky namaz do t'i fali gjithë mëkatet që ka bo, thot, përveç mëkateve të mëdhaja, të cilat kanë nevoj për të ubet sinqer të Allahu Xheleshanu. E kjo, thot, profeti sallallahu alaihi wasallam, është për të gjithë jetën, jo vetëm për një namaz, sa herë që njeriu e arrin
që tjeti përkushtum namazin e ti ka për të fitu faljet madhe tek Allahu Gjelle Gjelalu. Ky është përqëndrimin namaz me pak fjalë, e lutë Zotin që neve të na faljet, na mëshiroj, neve të na bëj për atyre cilët përqëndrohen në namazin e tyre, Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoft me të gjithë të mirat e kësaj jete dhe tjetës tjetër. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammed. Zoti ju nderoft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.